rezultatin e parë. Of course, the elections up to the standards they deserve. Zoti Miliçević, çfarë thot opozita, çfarë thon sondazhet, a mund të ketë rotacion politik në Serbi mbas këtyre zgjedhjeve, pra presidenti Aleksandar Vučić dhe partia e tij të humbas, apo kjo përjashtohet si mundësi? Well, Vučić is not the candidate in the elections, and that was one of the major nuk është difficulties, kandidat në zgjedhje. that the Dhe Serbia and its voters experienced in Serbia. They tend to believe that Vučić was the candidate in the Ata u last përpoqëm elections. t'i bindin votuesit se Vučić ishte kandidat në këto zgjedhje, por e vërteta është se nuk ishte i tillë. Which makes, as I said, many of those voters to believe that he was one of the Përmes candidates. ndikimit mediatik, Partia Progresive Serbe u mundua të binte elektoratin se Vučić ishte kandidat. Natyrisht mund të dalim me përfundimi se partitë e opozitës i fituan zgjedhjet. And witnessing what we have witnessed and what was of course, translated into Audi report and CETA report, of course, which was quite significant and remarkable report, basically, that was published. Of course, I do expect a huge battle, which was also announced yesterday by Mr. Vučić himself, of course, once he delivered the speech. Pas fjalimit që Vučić mbajti ditën e djeshme, dhe gjatë fushatës mund të presim një retorik jo vetëm të ashpër, por një presion të forcuar ndaj votuesve. Unless there will be a change within the particularly some of the election of course legislation, që do ta sjellin zgjedhjet, elements of course that would enable much more conducive environment for the election process, we may again see potential fraud environment that could put in jeopardy the final election results. Të njëjtën atmosferë me ndikimin rus që vuri në rrezik rezultatet reale. Presidenti Vučić ka konfirmuar se parregullësitë në fakt janë vëretur më së shumti tek votuesit që vinin nga Republika Srpska, por gjithashtu edhe nga Bosnje-Hercegovina. Këtu i referohem zgjedhjeve të shkuara. Çfarë na garanton se në zgjedhjet e ardhshme ky numër votuesish nuk do të jetë sërish prezent? Well, of course, this is part of the process, and you said something which shouldn't be really something we are going to witness in ahead of elections and during the election process. It should be the Republic Election Commission as the central authority of Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, ai që shpjegon procedurat dhe që menaxhon procedurat për zgjedhje. Presidenti është vetëm president, dhe roli I tij është shumë I egzageruar dhe I abuzuar nga vetë presidenti që mban postin. Ai e udhëzon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që se çfarë të thotë votuesve. Është e vërtetë që pati shumë votues të huaj në Beograd, të cilët nuk duhet të ishin aty. Prandaj duhen ligje dhe masa të mirëfillta për të bërë që votuesit të jenë ata të Beogradit. Nuk jemi të sigurt nëse kjo do të bëhet. Some of those were registered as eligible voters, of course, in Belgrade in the last 6 months. However, it is disa prej tyre janë regjistruar në Beograd në 6 muajt e fundit, disa nga këta zgjedhës të huaj, dhe kemi pasur raste kur 50 persona janë regjistruar si antar të së njëjtës familje për të votuar.
not only by the opposition party, but the civic activists as well. Ndaj është e nevojshme një reagim jo vetëm nga opozita, por edhe nga shoqëria civile, që të tregojnë se zgjedhjet mund të kenë probleme. Those voters that will appear there will be strictly actually